Finali e madhe Conference League midis Romës dhe Feyenoordit, që do të luhet ditën e nesërme në Tiranë, ka shënuar një fluks turistësh italian dhe holandez në strukturat akomoduese përgjatë vijës bregdetare të Durrësit. Për 3 ditë janë të mbushur vetëm me sportistë huaj, po çmimet nuk ikin në lëviz. Janë nga Italia dhe Holanda. Çmimet varojnë nga 20 euro deri në 80 euro, sipas dhomave 3, 5 këto çmime janë. Çmimet janë si u kemi për gjithë sezonin, ne nuk i kemi ndryshuar për këto 3 ditë të futbollit. Në pritje të ndeshjes, ata kanë zgjedhur të shijojnë bregdetin. Duke marrë rrezë dielli, tifozët e Feyenoordit nuk kanë harruar të shpalosin flamurin e skuadrës së tyre të zemrës, ndërsa vlerësojnë Shqipërinë. Vetëm mëngjesin e sotëm kanë bërritur rreth 100 ultras italian me traget nga bari në portin e Durrësit për këtë finale, ndërsa pritet që numri i tifozëve të ekipeve respektive të kulmojë ditën e nesërme.